Qeveria ka planifikuar që të dyfishoj taksën e pasurisë për të gjithë ata qytetarë që kanë një shtëpi të dytë për banim ose që e përdorin atë për aktivitet ekonomik, por aktualisht taksa mbi banesën që paguhet një herë në vit edhe pse e vogël në vlerë, konsiderohet si taksa që mblidhet më pak nga pushteti lokal. Sipas censusit të fundit, në Shqipëri numërohen rreth 1 milion banesa, të cilat në bazë të ligjit duhet paguajnë taksën mbi pasurinë. Aktualisht nga kjo taksë mblidhen rreth 1.9 miliard lek, nga 3 miliard që është parashikimi. Kryetarja mini bashkisë numër 5 në Tiranë, Jeta Seitaj, tregon se në territorin e saj vetëm 20% e qytetarëve paguajnë. Ne nuk kemi të dhëna se cilët janë pronarët. Në qovë se unë do të nisë dy punojnës të administratës që të detyro të shkojnë në një palatë dhe të mbledhin taksat e kësaj banese, aty zdo ndalë pronari. Shumica mund t'je në qiramarës. Dhe ata thonë, unë s'kam detyrim fare, dhe faktikisht s'ka detyrim ai që merë shtëpin me qira. Detyrimi është i pronarit. Pastaj, dalin dhe rastet që kanë 1, 2, 3 shtëpi. Asë të dhëna nuk e disponojmë. Nga ana tjetër, informaliteti në tregun e banesave ka stimuluar mospagesën e kësaj takse e cila për ndërtimet para vitit 91 është 10.5 lek për metër katror, ndërsa pas këtij viti taksa është 21 lek, ndërsa ndërtesat për aktivitet tregtare kanë edhe më të lartë. Ndërtuesit thonë se mungesa e hipotekimit të pallateve është një tjetër shkak për shmangjen nga pagesa. Ne në zonët në Tiranë mund kemi rreth 1200 apartamente të hipotekuara, të cilës të paktën mbi 70% e atyre banorëve që banojnë në atë apartamente, nuk e paguan taksën e apartamentit me arsimin sepse nuk janë bërë ende pronar i kësaj pasurie. E me qënë se edukata qytetare lë shumë për të dëshëruar përsa i përket pagesës e detyrimit të taksave, qeverisë nuk e mbetet gjë tjetër, verse të gjej format detyruese të pagesës e saj. Një nga këto forma mund tjetë përfshirja kësaj takse në faturën e energjisë elektrike apo në atë të ujë të pishëm, një formë për të rritur të ardhurat nga ky detyrim.